Bllokimi i lëvizjes së automjeteve të transportit në drejtim të juglindjes dhe drejt doganës së Qafë Thanës është një kosto e shtuar për eksportuesit e perimeve nga Lushnja dhe Divjaka drejt Maqedonisë së Veriut. Eksportuesit shumicën e prodhimit e çojnë në vendet e Komunitetit Evropian dhe në këto kushte janë të detyruar të lëvizin nga Shqipëria në Kosovë e më pas në Maqedoninë e Veriut dhe drejt destinacioneve përfundimtare. Eksportuesit janë të detyruar që jo vetëm të vijojnë me nisjen e prodhimit të kontraktuar, por edhe të marrin prodhimin e fermerëve, duke pranuar kostot shtesë në transport. Sipas eksportuesve, kjo situatë u sjell kosto shtesë në transport, por ata kërkojnë të qëndrojnë korrekt me fermerët për mos t'u lënë prodhimin në parcela. Bllokimi i rrugës normalisht që ka sjellë pasoja edhe për ne si eksportues. Kjo për ne është një kosto shtesë, pasi kamionat nga Maqedonia për bllokimin e rrugës tani detyrohen që të kalojnë nga Kosova, që të vijnë në Shqipëri. Radha e parë e punës është koha që shkakton vonesat. E dyta janë kostot e rritjes së transportit. Në këto kushte që ne ndodhemi, prapë se prapë ne jemi detyruar që t'i pranojmë këto kosto, sepse jemi këtu jo vetëm për vete, po jemi që të ndihmojmë edhe fermerët që malli i tyre mos të ngeli nëpër sera apo që të shitet çdo gjë. Aktualisht keni mall stok në magazinën tuaj? Për momentin unë kam produkt, jam duke punuar, po i kam porosit, po thjesht më vonon bllokimi i rrugës më shtyn vonesën me një ditë. Porosia nga dita ditën tjetër shkon gjithmonë një ditë me vonesë. Sepse unë marr programin, kam programin, fermerët vazhdojnë sjellin produktin, prapë për ne është kosto sepse mirëmbajtjen në magazinë janë frigoriferat që janë kosto tjetër shtesë. Po na penalizon çdo ditë edhe më tepër ajo rrugë nga Qafë Thana, sepse ne po gjejmë një destinacion tjetër që po vazhdojmë nga Kosova, që mos pengojmë punën si të fermerëve po ashtu edhe tonën. Po kostoja shtohet edhe më tepër, por ne do vazhdojmë punën siç kemi bërë, sepse edhe fermerët mos i pengojmë, po edhe punën tonë ta vazhdojmë. Pjesa më e madhe e pikave të grumbullimit, kryesisht ato me kapacitete të vogla këto ditë duke mos gjetur alternativa transporti në linjat e zakonshme, kanë ndërprerë grumbullimin e prodhimeve.